Bravo, vajza, bravo! Bravo, fillo të atrofin të kur të të dojnë të qefi! Filloje! Kur të të dojnë qefi, filloje! Ska një rëma, një rëma! Čega, kaj se ta ka për YouTube, ja? Që nga supportoni e nga bështetë, nisa e që. Gjene pak zërë, nisa e që. Kaj, paroj, lera! Lera për nga ka për YouTube! Lera për nga ka për YouTube! Jo më larkë se sot paradite, Gjenzira Koqi, kjo vajzë pare kselonde. Vajzë zajon këtu. Kjo këtu, oh, plani, ke gocat. A, shu, ka drejtu flokët e sajnë, një që bo ka qërrejla dje vetë. Yes! Lull, bo, shumë, bo, shumë, bo, shumë, bo, shumë. Më përqen shumë modeli i flokëve. Që modeli me të të... Gjenzira është me lësë i këtë atë gjithë më stujmë Lull Basha. Bravo, Gjenzira, bravo. Are, bravo. Nërsa, e nisa si që shikoni ka arë me biciklet, edhe i kanë morë që këtë ogo që... Qa kërë sotë? A i kanë që në gjitëse, ka njona ka qërrejla, i kanë tjetër atë nesër me në bukur. E, komplimente e nisa, se në rrifni pasaj pasaj me të gjohë. Si më bishë, më bishë së të melote, dhe ti ke shumë të bukra, ma i ke shumë të bukra. E, mi brëdhe për shëndetit, mi shëndetit sotë në sotë në klan. Hi, mi brëdhe. How are you? Po ve mër ve, ve se mërëm së nga bloko YouTube, ja për nga bloko. Ja fol me tinën, minon, po ve. Grije zërët. A, shparpamje. Jo, jo, se në gota, jo, pa, nuk e kisha për jumi, jo. Pra ato kolegët e mi, i njefti, i kena ongër drega e darga, NBC, në atje. Në Amerikë, United States. United States of America, you know what I mean? Ato kanë një studio kështu si ne, Sandro. Klutëm e duk shu studion. Si kështu? E du me gjom, gjithë të, që duke Tirona. Me gjom. Ja ku i kje shokët e mija, atje në NBC Universal. A, pas ka me gjom. Po. Duke folë të shokët e mija, atje. Po. Qive mrapa, i quni, kuca. Po. Njoni, atje. Ja ku iqë. Gjithjasht. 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 Që atje i kalo dhe ik, po këtu djeti lakurisht i bita. O Saimiro, o Gento! Njarëm! O Gento, o Saimiro! Edhe, me atje gjigjiligu në mod barë. Ta shtipe që Sandri mund të apoj me gjanta, apoj me akuarium minon të kemi ca pesh, pëse qovim do. Edhe, kini mandjen! Fokusohu! Qimi qika? Ja dhe gara, da? Qimi qika? Stop! Aty! Igu, ja dhe gara, i fantazma. Edhe, me i mjekët parrujt me, e imagino si a i se përdoj nga brisë këm pare. Fare, as punim, as gjithonim. As brisë, as brek, as të... A i e to? Je lam da te, du du respet, amena qa gja. A i mjekët. A i e to me 30.000 lek muj, vajza. A i qika aman, mojna në kumerak. Ta duke përdor brisë nëse prijet, nuk ti da përdori mirë. Edhe jerë, se mbun vjesh shumë këj për këtë shojën time, ex-Frank. Ja, dhe kemi të vjetë. Ja, super, komplet. E të tje vlaj, dhe këto. Homi grasë, kësë keni pari, dhe kërë i kërën me pari, dhe. Kërën me kërën ka... Aj, la nëmë. E në ju njëri kaptina këne. Qamër kjo punë, për ish Amerika, lale. Për ish. I don't wanna get it. Aj. Kjo që i thot nga studio vish robot, a i se ka pas problem me dalë nga shqipë. Lume lomë, sa të jetë doni, Amerikës ja ka loni. E, dhe i vajtinoni, vajza, filloj gjami një plant madhë studio, së lutëm regjia këthe ekranim raba. Kaloj. Nga hekërin hekër. Atje. Ec, hape, ec, shpet. Sa ka, ja, gjithë kjo pjesa këtu mrapa, gjami. A të morsë. Ke kome, pa, mi folme. Dhe dhe thënë pilonë në orën 8-10 lakurigja tje, në 9 gjysë marok të bubare. Gjithë, për gjemë, a? Pa, se shiko, se mund tjetë qunë, pa mund tjetë dhe një plakërë, që e ka kap Alzheimer i dhe si... Po tjetë në zorë, thuj, mund tjetë një gotë se remi non? Ja, problemi është tu që ky ka probleme me shnetin mendor. Absolutisht. Po me fizikë unë s'kishtë, se vrapote, i letë. E, të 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 të
që të shajnë vajza nga prindrit, nga farefisi, shajnë tjerët, nuk shajnë veten. Se një që... Ja, kan... E shi shmëndër, dhe të... O, kem vete! Ja, vetëm dalës, jo hirë. E kanë me dhimion, po. Nese të mës merime me Amerikën, ta shmë ki vëndë... Ahu, nuk merime, mo, e kemi... E qitë ka lisa. Do rrgullojmë vetëm jurikimin, do të e bëjmë... Si shduhet jurikimin dhe ambasadën, se gjithë kujtën se ambasadën nga ka morë për Sipër ne. Kena morë ne për Sipër ambasadën Amerikonë në minorë. E sigurisht. Ne të përbëjmë Amerikonët. Gjithë të korqarë gjithë në Amerikë, për qa kujtë të gjithë? Për qa, ha. Për qa për i merë Amerika, që të ftilohet pra ja. Që ta amë një se, Raqi për korë që të vrapon të këshua. Raqi është me një okë mëndë, që bërë Raqi është. Mbreti me kostume, dini prallën e mbretit me kostume, vajza. Do di vetëm prallën e Hirushës. Kjo ishte. Kjo ishte. E dini asta? Mision impossible. Jo, nuk e dini mbreti me kostum? Që e nxori rroba qepsi lagurici thaj ke kostumi shumë bukur? Jo. Jo, po s'ka problem. Oke. Ta lëmë Amerikën, kalojmë ke problemet tona. Që jemi me kostume, realisht me kostume. Lul Basha. Pas trëti al kytrim inteligjent i zgjuar larg pamës. Nuk do doja të isha në fal, fal. Nuk do doja të isha kurrë në rolin e tij në këto momente. Pasi vazhdoje u përfoqit do mblidhet kuvendi i PD-s e tjerë e tjerë, doli dhe tha, dy pika. Pa, regjia. Berisha kërkon mblidhjen e kuvendit. Po, po. Nuk ka për të patur kuvend të Partisë Demokratike që shqyrton vendimet e qeverisë amerikane. Nuk ka për të pasur kuvend të Partisë Demokratike që diskuton vendimet e qeverisë amerikane. Pra bëhet fjalë për nëngrata Berishën. Luli, tash po bëhet kuvendi pa ty. Mirë po, se mërtet së ndijet gjenzila e lësis, pa ndijet e nisa e pëdës. Fal. Ise kohë, ore, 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 ti që halë është përdoj, nga mënon halë të shpisë, hamë, ore, u që mull noka, flamur noka. Kërë, mërë, tha, edhe tha, qytetarë dhe qytetare. U kështë e Berisha, mërë. Jo, jo, da, dhe, në mësuazën, edhe tha, dy pika, dy gjojni. Ky kuvend do të mblidhet kundër Lulzim Bashës, kundër kryetarit të Partisë Demokratike. Ja bëra me dije që duhet ketë parasysh që ky nuk do të jetë kuvend kundër Shtetit Bashkuar, por do jetë kundër ti. Jo, e ke gabim ti. Lene me lullat të shise që ka halimon që ka. Ke për ta umor vesh mas dy ditve që është mblidhë kuvendi. Hau! Si dhe e bajmë? Plasin, kuqovë. Plasin. Pra, nuk janë kundër Amerikanëve. Nejse. Jo se nuk u anban. Pas nuk janë vlenë me e shme Amerikën. A tjetër. Re ka një vëndin vogën e vjeku që me... Plus kësaj nga Rënoja do të angrëm. Luli është problemi. Ore, nga Rënoja do të angrëm PD në re. Do bëj një PD të re nga Rënoja. Nga hiri Feniksi. Po, nga Feniksi këto e kanë nga Rënoja do bëj një PD të re. A shua? Një të re. Se prishin shupin, thu, do bëjmë palata? Jo, shupin. A, si, këshu, figurative. Patina. Jo, me ndovat se këshu. O, dhe prishet se shupin e vën ka dytë, se është problem, bëjt palata. Interesant, çfarë koincidencë. Si do shkoj kjo punë? Elisa, më jep një përshtypje tënde duke parë kamera jote. Lul Basha ikën, shihni ke kamera jote. Titel Basha Berisha X. Njësh apo dysh? Si del? Në më thënë, njësh i është fito Basha, X nuk fito Asjoni, dysh fito Berisha. Si del? Shiko ke kamera jote? Dysh për Berishën. Dysh. Gjensila? X. Barazim, po si del barazim më i ti Gjensila? O njëri o tjetëri. Pa diskutim që po. As njësh, as pesh Gjensila. E njësh apo dy qëne, se... Sa puthi i ke dhoni di ramës këtu edhe gjithë këtyre dhe apo nuk. E, hi, si ndryshën korat. E, thejemi vetëm pas pak. Rastin e zonjës të dhunuar, gjak, dru për e vërteti. Ndërkohë që policia, prokuroria, gjykata nuk i pan të gjëra, nuk i pan. U deshtë ditën e emisionin stop për të reaguar dhe njërë nga e para, jo vetëm këto instanca, për dhe të tjera. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.